Në fotografin që kemi paraqitur, bëhet fjalë për një qytet në errësirë. Ktu ka ndërtesa të ndryshme, por ato nuk dallohen nga shkaku i errësirës. Në praninë e dritës së diellit, këto ndërtesa bëhen të dukshme për syrin e njeriu. Është drita e cila në jetën e përditshme na jep një informacion të gjerë mbi objektet që na rrethojnë, mbi format e tyre, mbi ngjyrat e tyre. Por çfarë është drita? Drita është një valë elektromagnetike. Krijimi i saj lidhet me ndryshimin e pozicionit të elektroneve që gjenden në një atom. Dhe kur këto elektrone kalojnë nga një gjendje me më tepër energji në një gjendje me më pak energji, një pjesë e kësaj energjie e japin atë formë që ne e quajmë valë dritore. Kjo dukuri ndodh tek dielli, tek flaka e qiririt, tek abazhuri, projektori, llamba, feneri dhe shumë objekte të tjerë. Të gjithë këta trupa tek të cilët formohet drita sipas mënyrës që folëm pak më parë, do t'i klasifikojmë si trupa ndriçues. Pra, trupa ndriçues do quhen ato trupa të cilët e kanë dritën e tyre. Është një kategori tjetër trupash, si rasti objekteve që ndodhen tek kjo tavolinë, nga të cilët normalisht na vjen dritë, sepse ne i shikojmë ata, por te këta trupa nuk krijohet drita në mënyrën si e përmendëm më parë. Objektet tan reflektojnë përreth dritën e abazhurit, dhe një pjesë e këtij reflektimi vjen edhe tek sytë tan. Pra kjo është arsyeja që ne perceptojmë ekzistencën e objekteve që ndodhen në tavolinë. Në qoftë se drita e abazhurit do të mungonte, atëherë ne nuk do të shikonim objektet që ata që realisht ndodhen në tavolinë. Këta objektet, të cilët nuk krijojnë dritë të tyre, por reflektojnë dritën që marrin nga një burim drite, do t'i klasifikojmë si trupa të ndriçuar. Kështu për shembull mund të marrim rastin e Henës. Hena është një trup i ndriçuar. Ajo nuk e ka dritën e saj, por reflekton dritën që vjen nga dielli. Dhe ne perceptojmë Henën pikërisht nga kjo dritë reflektuar. Fotoja që kemi vendosur na jep një pamje të këndshme për syrin tonë. Larmia e ngjyrave është ajo që na e krijon këtë kënaqësi. Por le të ndalemi pak për të shpjeguar ekzistencën e ngjyrave të ndryshme që kemi përreth. Bimët që janë mbjell në këtë kopësht klasifikohen si trupa të ndriçuar. Pra ato reflektojnë dritën që marrin nga dielli. Por drita e diellit përbehet nga valë me gjatësi dhe frekuenca të ndryshme. Kështu, kur drita e diellit kalon nëpër një prizmë qelqi, zbërthehet dhe ne kemi mundësi nga ky eksperiment të perceptojmë valët nga e cila është e përbërë drita e diellit që ne e njohim si një dritë të bardhë. Në rastin e ylberit kemi dukurinë e shpërbërjes së dritës së diellit, por në këtë rast pra si element që shpërbejnë këtë dritë janë pikat e shiut. Pra, në qoftë se do t'i rikthehemi edhe një herë fakti që ka të bëjë me shfaqjen e ngjyrave të ndryshme, do të thoshim se bazë për paraqitjen e ngjyrave të ndryshme është pikërisht prezenca e valve me gjatësi të ndryshme tek drita e diellit. Trupat që kemi paraqitur në rastin ton lapsat, përfithin disa nga këto valë dhe reflektojnë disa të tjera. Për të qenë më konkret në të shpjegim, përqendrohemi tek ajo se çfarë percepton ky vëzhgues tek bima që ka përballë. Rrezet e diellit godasin petalet e lules që gjendet në këtë bimë. Siç thamë dhe më parë, këto rreze përbëhen nga valë me gjatësi të ndryshme. Petalja e lules përfith shumicën e këtyre valve dhe reflekton pikërisht atë valë që kapet nga syri ynë. Në këtë rast, kjo petale ka aftësinë të reflektojë atë valë me një gjatësi të tillë, me një frekuencë të tillë që prej syrit apo prej trurit ton perceptohet si një ngjyrë blu.
dhe kjo është arsye që ne fetarët i shohim me ngjyrën blu. Ndërsa në rastin e barit që gjendet poshtë kësaj bime, do të kemi një objekt i cili ka aftësinë të përthith të gjitha këto val nga e cila përbehet rrezja e diellit dhe të reflektoj atë val që ka një gjatësi të caktuar, një frekuencë të caktuar dhe për trurin e vëzhguesit ton perceptohet si ngjyrë jeshile. Në qoftë se do të komentonim atë se çfarë percepton vëzhguesi ynë në rastin e gurëve të shaut, në qoftë se marrim për bazë atë që quhet si gur i bardh, do të kishim një reflektim të gjitha ngjyrave që përbehet drita e bardhë që vjen nga rrezja e diellit. Pra, objekti që në jetën e përditshme na shfaqet me ngjyrë të bardhë, i reflekton të gjitha valët dhe nuk përthith asnjë prej tyre. Ndërsa në rastin e gurit të zi, kemi një përthithje të gjithë spektrit të valëve që gjenden në dritën e diellit. Dhe në këtë rast nuk kemi asnjë lloj vale që reflektohet tek vëzhguesi. Pra ne të zezën e perceptojmë thjesht nga ekzistenca e ngjyrave të tjera që ndodhen rrotull saj. Këto çfarë tham, janë arsyet se përse ne gjendemi të rrethuar vazhdimisht nga një larmi ngjyrash.